herë, çfarë kupton me rjet kompjuterik? Rjeti kompjuterik është një tërësi kompjutrash të cilët ndërveprojnë me njëri tjetrin. Çfarë kupton me ndërveprim? Ndërveprim do thotë që këta kompjutra janë të aftë të transmetojnë të dhëna nëpërmjet tyre. A është interneti një rjet kompjuterik? Në fakt, realisht interneti nuk është një rjet kompjuterik. Ai përfaqëson në fakt një rjet rjetash. Po www.www.www.ja në përmjet të cilës ne aksesojmë një gjithmonë. A është një rjetë kompjuterisht? www.ja është një sistem shpëndarës në përmjet të cilës ne marim informacione nga më të ndryshme. Atëherë, kemi modelin client-server, i cili është një model mjaft i përhapur në rjetët kompjuterike dhe ofron dy procese, përgjigjen dhe request. Kërkesën dhe përgjigjen, si ndërturën këta dy procese me njëra tjetër. Kemi kompjuterat, rjetin dhe dërguesin, marrësin, serverin. Pra, kompjuteri dërgon një kërkes tek serverin dhe këtë bën në përmjet rjetin. Dërgon një kërkes. Serveri, pasi merë kërkesën, i kthen një përgjigje, kompjuterit i kthen një request. Pra ndaj themi që këj model, modeli client-server, sjell dy procese, kërkesën dhe përgjigjen. Si bëhet transmitimi i të dhënave? Sa mënyra transmitimi të të dhënave ekziston? Janë dy mënyra transmitimi të të dhënave, dy tipe. Broadcast, tipi par broadcast, dhe tipi tyt i transmitimi të të dhënave point to point. Si realizohet komunikimi broadcast? Broadcast, komunikimi të dënave, realizohet në përmjet një kanalit të vetëm komunikimi në qëfar do kohë. Ndërko që point to point, transmitimi i të dënave për të kaluar nga një host në një tjetër, kalon në pajisje ndërmjetëse të quajtur routera, që shëbet për rrëzimit e paketave. Do kalon në një pjesë tjetër, si bëhet klasifikimi i rjetëve? Klasifikimi i rjetëve e bëjmë si pas disa faktorve. Së pari analizojmë faktorin e shtrirjes geografike të rjetëve. Pra, klasifikimi i rjetëve. Një, si pas faktori geografik të shtrirjes. Si pas kësaj karakteristike, rjetët ndahën në disa kategori. Këtë filluar nga PAN. Personal Area Network, që ofron komunikimin për shembull në rastin konkret ndërmjet një kompjuteri dhe mausi në një distancë shumë të vogël, deri në 1 metër. Kaq supporton ky lloj rjeti. 2. LAN. Local Area Network. Tashmë distanca e ndërkomunikimit të rjeteve rritet dhe tipik për një sistem rjetësh LAN është brënda një ndërtese, brënda një kampusi. 3. MAN. Metropolitan Area Network. Dhe komunikimi ndërmjet kompjuterave, ndërmjet hosteve të ndryshme, realizohet në distanca më të larta. Si që është për shembull tipike, ndër qytete, komunikimi ndër qytete. Dhe tjetër, WAN. Wide Area Network, tashme distanca arritet akoma më shumë dhe kemi ndërkontinental. Përprim ndërkomunikim ndërkontinental. Oke, kjo ishte faktori geografik i shtrirjes të rjetëve kompjuterike. Tjetër, si ndajnë rjetët kompjuterike? Tam si pas faktori geografik dhe tjetër si pas topologjis. Qfar kuptojmë me topologji? Topologji do të thotë tregon mënyrën e transmitimit të dënave nga ana logjike, si kryhet transmitimit të dënave nga ana logjike. Dhe, si pas topologjis, rjetët ndahen në disa kategori. 1. Bas. Në përmjet të cilës, rjetët komunikon në përmjet një kanali të vetëm komunikimi dhe kompjuterat transmitojnë në gjdo kohë. 2. Star. Topologjia star. Tashmë
Kompjuterat komunikojnë nëpërmjet një hosti të vetëm qendror, pra lidhen në një pikë. Pikërisht për këtë arsye merr edhe emërtimin star. 3. Topologjia e ring. Dhe nga emërtimi ring, NAS, transmetimi i të dhënave është në formë NAS-e, bitët shpërndahen pas së cilës UNAS, dhe në qofë se çdo njëra nga këta UNAS bie, rrjeti prishet, nuk funksionon më. Dhe e fundit është MESH. Topologjia MESH që tregon një rrjet të përzier. Do kalojmë pak tek modelit të rrjeteve dhe shtresat e modeleve të rrjeteve kryesore, të cilët janë dy, modeli OSI dhe modeli TCP/IP. Pse u kalua tek koncepti i shtresave? U kalua në shtresësimin e rrjeteve për arsye sepse ata ofronin ndarjen e paketave në bitë në njësi më të vogla, në bitë më të vogla, në frame më të vogla, të cilët ishin më të menaxhueshëm për kompjutera. Dhe kemi pikërisht dy modelet kryesore, të cilat janë, siç e thash, modeli OSI, modeli reference OSI, Open System Interconnection, i cili tregon lidhje me sisteme të hapura dhe pikërisht bëhet shtresimi për arsyet e si për përmendura, që thash ndarjen në bitë në njësi më të vogla dhe që janë më të menaxhueshme për vetë sistemet kompjuterike. Atëherë, sistemi OSI është i përbërë nga 7 shtresa kryesore. 1. Shtresa fizike. Funksioni kryesor i shtresës fizike është të transmetoj bitët e ulta përmes një kanali komunikimi. Transmeton bitët e ulta përmes një kanali komunikimi. Dhe tipike që përfshihet në shtresën fizike është karta e rrjetit. 2. Shtresa e data linkut. Çfarë funksioni kryen kjo shtresë? Kjo shtresë merr bitët e dërguara, i kthen në frame, i transformon në frame. Pasi i transformon këto bitë në frame, i transporton shtresës tjetër. Dhe shtresa tjetër, pasi merr framet, i kthen një përgjigje konfirmuese, duke i kthyer në këtë mënyrë një frame konfirmuese. Në rregull? 3. Shtresa e rrjetit. Network. Shtresa e rrjetit. Network. Cila është detyra kryesore e kësaj shtrese? Detyra kryesore e shtresës së rrjetit është të përcaktoj destinacionin e paketave. Do më thënë, të bëj rrugësimin e këtyre paketave dhe këtë e bën nëpërmjet një protokolli shumë të rëndësishëm, IPs, Internet Protocol. Shtresa tjetër është shtresa e transportit. Shtresa e transportit pranon të dhënat, i ndan ato në njësi më të vogla, domethënë të dhënat i bën gati, paketon të dhënat dhe i transporton shtresës pasardhëse. Pas shtresës së transportit vjen shtresa e seksionit. Shtresa e seksionit kërkon krijon më falni seksione të ndryshme për përdoruesit duke përdorur aplikacione të llojeve të ndryshme. Shtresa e prezantimit është një formë tjetër tashme e paraqitjes së të dhënave. Të dhënat mund të kompresohen. Çfarë do thotë kompresim? Kur të dhënat kompresohen, ato transmetohen me një shpejtësi më të lartë. Madje në shtresën e prezantimit, të dhënat mund të enkriptohen, kodohen, të cilët janë mënyra sigurie për përdoruesit e ndryshëm. Dhe shtresa e fundit është shtresa e aplikacionit, mjaft të përdorshme, e cila përmban protokolle të ndryshme për përdoruesin. Tipike e kësaj shtrese është HTTP-ja, Hypertext Protocol, në përmjet së cilës ne aksesoj emrin e faqes së domenit në të cilën do përdorim në çdo lloj rasti, në çdo lloj përdorimi.